Përshëndetje, Roza. This is your singing telegram. I hope it finds you well. You're invited to a party because we think you're really swell. You've got me turning 1 year old, so help us celebrate. The cake will be delicious, the festivities first rate. There will be games and dancing, Bob for apples, cut a rug. And when the party's over, we'll gather round for a group hug. No need to bring a gift, being there will be enough. Birthdays mean having fun with friends, not getting lots of stuff. It won't be the same without you, so we hope that you say yes. So please, oh please, RSVP and come and be our guest. Ah, herët tjetër s'më mirë të ndaj caftesa, kështu si a dal dot. My little pony, my little pony, ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Do you know you're all my very best friends? Mirë. Hej, Vajsa! Hej, Pitja Rose! Hej, ç'kemi? Oh, jam shumë e lumtur që mund të vije tek festa e ngjitësit. Po tallesh ti, nuk do mungoja për asgjë në botë. Asun që thashtu, kur Pitja Rose organizon një fest, unë jam atje. Thjeshtë e modhe vjetër e zakonshme. Mos u shqetësoni, ka më shumë surprizat të tjera atje. Çfarë lloj surprizash? Nuk mund të ta them këtë më e marr. Atëherë nuk do të ishte një surprizë. Ky panci është vërtet hynar. Kjo është e njëjta recetë që ti Roza përdore në festën e pranverës? Jo, është diçka e re. Është e preferuar e ngjitësit. Është ritmi im. Pargëtoheni. Shpërthyese. Ti gjithmonë organizon festat më të mira, Pitja Rose. Ato janë festat më të mira sepse shoqet e mia më të mira janë aty. E jeni të gjitha. Gjithësi dëshiron të kërcej. Jepi gjithës, është lindja jote. Jepi gjithës, është lindja jote. Këputur, nuk kam kërcyer ka shumë që nga festa e jote fundit. Faleminderit për ftesën. Shihemi më vonë, aligatori ditëlindjes. Të lumt që organizove një fest tjetër shkëlqyese. Ishte hatashme. A je sigur që nuk do të rrish më? Kam mbetur ende dhe pak tort. Mendoj se duhet të iki. Festa e shkëlqyer ama. Ne duhet një tjetër së shpejti. Hë? Ne duhet të bëjmë një tjetër festë së shpejti. Oh, përshëndetje, Roza. Erdhi së shpejti. Më fal? Ti the se duhet të bëjmë një tjetër festë së shpejti. Dhe ja, erdhi së shpejti. Ja ku e ke dhe ftesën. Je ftuar tek festa e pas ditëlindjes së ngjitësit, këtë pas ditë në orën 3. Të gjitha mikesha tona do të jenë të ftuara, do të ketë kërcime, lojra, tortë dhe akullore dhe lëngje. Këtë pas dite? Do të thuash pas ditën e kësaj pas dite? Që se vërteta po. Oh, mos. Sa do doja të vija, por kam betur ca prapa me studimet. Duhet i futem mirë librave. E kuptoj, studimet vinë të para. Por mos u shqetëso, ne do të sigurojmë që të sjellim pak tort. Të lutem bëje. Oh, dhe Xixa, ti nuk jep se ti futesh librave, thjesht e zoja ato. Do ta kem parasysh këtë. Ha? Ç'kemi, Pitja Rose? Ç'e mirë të ka sjell nga këto anë. Kush është gati për pak kërcim sot? Është një fest për pas ditëlindjes së ngjitësit këtë pas dite. Dhe do të ketë kërcime dhe lojra dhe torta dhe akullore dhe lëngje. Këtë pas dite
Do të thuash pas dite në kësaj pas dite? Oh, sa e çuditshme! Edhe xixa të njëjtën gjë tha. Dhe përgjigja është po, këtë pas dite. E po un nuk mendoj se mund të arrij, sepse duhet ta... E kupton un, duhet... Të mbledh moll, po moll! Sepse kjo është ajo që ne bëjmë. Me mollët, ne... I mbledhim. Okidoki, shoqe, festa mbetet festa dhe sikur të mbetem vetëm tre të ftuar. A mund të bëj gjë tjetër për ty, o më e bukura? Ndoshta mund të bësh një banjo. Si ta thema me delikatesë. Ti vjen era molle e prishur dhe e mbërsjell me kash plot myk dhe pastaj është zhytur në djersh dinozauri. E bukur kapelja e re, shumë moderne, me ç'rast. Festa e pasdite linjës së gjitësit është këtë pasdite. Unë po shpëndaj ftesat. Festa që nga këtë pasdite? Do më thënë pasdite në kësaj pasditeje? Sa e çuditshme! Të gjithë ponët po e thonë këtë gjë. Me të vërtet? E di që është një lajmërim i vonuar. Ne ja kaluam kaq mirë në ato festa dhe ja kalojmë akoma më mirë në festën e pasdit-lindjes. Unë jam e sigurt për këtë, por jam e detyruar të mos pranoj. Unë duhet të laj flokët e mi. Mos u bëj e marr, flokët e tua nuk po duken pis. Vërtet? Po. E shikon? E janë pis. Duhet të shkoj. S'ka xhiç, s'ka mollëmbla, s'ka rari. E po mirë, festa mbetet gjithsesi festë edhe me dy të ftuar. Këto pasdite? Si? Po, si këto pasdite të kësaj pasditeje. Mos, do të donim shumë, por ne do të kujdesimi për një shtëpi këto pasdite. Të dyja ju? Është një shtëpi e madhe. Shiko orën, duhet e ikim pa tjetër. Prisni, do sa mund të sjell pa torta akullore të pasit lidjes. Për shtëpin e kujtë të kujdeseni? Të herit. Të herit? Po, nuk besoj ta njohësh herin. Sa e çuditshme, unë i njoh pothuaj se të gjithë ponët këtej rrotull. Ai është një ari. Ari? Po, ai është një ari dhe do të nevrikoset shumë nëse ne nuk do të shkojmë shpejt tek shtëpia e tij. Prisni, që ka një ari këtu i cili jeton në një shtëpi? Ngjan më tepër me një shpell. Por ai e ka rregulluar aq mirë atë vend sa që ngjan si një shtëpi. Ai do që ne të kujdesemi për shtëpinë e tij, ndërkohë që ai është në plazh. Ai është për pushime në plazh? Po, atij i pëlqen shumë të luaj volejboll. Të mbledh guaska teti. Të mbledh volejboll. Duhet të ikim. Pa dyshim që diçka e çuditshme po ndodh këtej rrotull ngjitës. Sigurisht që ylberi dhe drithërima duhet të kujdeseshin për shtëpinë atij ariu, por cilat janë mundësitë që të gjithë shoqjet e mia të kishin nga një plan? Rari duhet të lante flokët. Mollëmbla duhet të mblidhte mollët. Xixa kishte mbetur pas me studimet dhe duhet të leconte. Sa më shumë mendoj, aq më e çuditshme më duket kjo. Justifikime. Kjo nuk po duket si studim. Apo lexim librash. Po ti ke ardhur këtu që kur... A është gjë rrotull roza? Nuk mendoj kështu. Mirë, unë dua që ajo të mos e marr vesh këtë. Po sigurisht do të kthehem shumë shpejt. Por ne jemi shoqe. Çfarë është ajo gjëja që Xixa nuk dëshiron që unë ta di? Ajo po kthehet. Ja ku qënka. Dhe mbaj mend, mos i thuaj asgjë Rozës. Ej, çfarë është kjo kanaçja? Erdhi koha të marr fund kjo gjë. Më duket se na kuptuan. Na duhet një maskim i ri. Nuk të ka parë tek dyqani i ëmbëlsirave apo jo?
Mendoj se nuk më ka parë. E po mirë, nuk dua që ajo të prish gjithçka. Edhe unë. Gjatë? Jo që nga mëngjesi. A të besoj që do të organizonte një fest pas ditëlindjeje e sot? Unë jam e lumtur që nxora një justifikim sepse nuk mund të shkoja dot atje. Edhe unë. Kjo do të jetë shumë herë më mirë. Por sa kohë që unë nuk do ta marr vesh do të jetë ashtu. Shihemi më vonë. Se të gjitha po në t'i pëlqejnë festat e mia. Përshëndetje, Pitja Roz. Ilver, më prit. Ja ku qalke. Shoqe, e ke problem të hedh një sy brenda fermës? Jo, dua të them po, dua të them nuk mund të hysh këtu. Ilberi sa po hyri aty? Oh, e po, mira, jo thjesht më solli ca parisje. Po, po parisje e pa riparimet, po e rregulloj të gjithën nga fillimi në fund. Ka goxha punë për riparime, po zhvillojnë aty brenda. A e dëgjova atë? Riparime! Riparime. Kjo është historia ime nëse ndryshoj. Oki toki loki. Sekrete dhe gënjeshtra, vetëm sekrete dhe gënjeshtra kanë këto ponët. Ato pukurdisin diçka ngjitës, diçka që nuk duhet ta marr vesh unë. E po unë do ta marr vesh. Unë do ta marr vesh mirë këtë. Dhe unë e di se kush do të më tregoj gjithçka. Do të më tregoj gjithçka që më duhet të di. Wow, sa bukur e ke bër. Është e gjitha jotja, Spike. Gjithçka që duhet të bësh është të flasësh. O, pse, vetëm kash? O, pa tjetër. Kemi më të bukur sot, ha? Unë e pëlqej shumë një ditë pranverore me diell, po ti, zojsh si cërojnë, lullet qelin. Jo, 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 më fit për shoqet tona. O, dakord, pa të shoj, ërtiza e agimit. Ajo është një brirëshe, mjeshtre magjis, inteligente e vërtet, pasta e shërarit. Ajo të shtangë plotësisht. Ziza duket sikur mendon se asaj nuk do t'i bjerë kur në mendje për mua, por, e di çfarë, pa prit, është dithërima, një pegasus që nuk ka frikë galaksit. Ti nuk po më kupton fare. Unë dua që ti të rëfehesh! Të rëfehem? Të rëfehesh! Jam unë ai që e derdhi lëngën për të gjithë librin e Xizës së Agimit! Dhe? Dhe jam unë ai që përdori të gjithë ujin e ngrohtë djegur pra një baj flusësh për 7 orësh! Dhe? Dhe ndonjëherë, kur nuk ka njeri, unë bëj këtë! Dukesh mirë, Spike! Dukesh shumë mirë! Jo, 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 jo! Çfarë dëshiron? Çfarë dëshiron të them dhe unë do të them? Më thuaj që shoqet e mia po më gënjejnë dhe po më shmangin të gjitha sepse nuk i pëlqejnë më festat e mia! Të gjitha shoqet e tua po të gënjejnë dhe po të shmangin ty sepse nuk i pëlqejnë festat
mamă! Aha! E dia! Amos, që gjëve të mija nuk i pëqirë më festa dhe mija, su si pëqirë më! Pra... Ju falenderoj të gjithëve për ardhjen. Kjo ka shumë rëndësi për ngjitësin. A mund të më hedhësh edhe pak lëng? Sigurisht që mund të hedh përsëri lëng, zoti Rep. Kjo është një festë shkëlqyer. E ke treguar më së miri veten tënde. Ej, po faleminderit, Guri. Edhe unë po ja kaloj një këmet vërtet të gëzueshme. Jam shumë e lumtur, zoti Lancelot. A mund të të besisë edhe për një copë tjetër të ark? Për ty bëj gjithçka, zonja Miell. Jam shumë i lumtur që nuk erdhi asnjë prej atyre ponëve. Oh, ato nuk janë dhajsh të këqija. Nuk janë dhajsh të këqija? Të lutem, ato janë një tuf humbësesh. Oh, jo, lëri ato tani. Humbëse është sasi tepër, si mendon? Pas mënyrës se si të trajtuan ty, humbëse nuk është më shumë se ç'duhet. E po, kjo është pak e tepërt. Pak e tepërt? Ishte shumë e lëmëritshme. Ishte vërtet apo jo? Ishte apo jo? Po të isha në vendin tënd, nuk do të flisja më atyre. E dini çfarë? Nuk do të flas më atyre. Dhe nuk do të ftoj më në asnjë festë për sa kohë do të jem gjallë. Ato nuk i meritojnë festat e mia. Jo pas asaj që më bën. Të nevëritshme. Po, vërtet. Oh, humbëse, të lumt. Ti po sigurisht. A kush mund të jetë tani? Përshëndetje, Pitja Rozë. E kisha me nxiti më parë. Duhet të isha diku dhe nuk e nga dalsoja do të shpejtësin për të të përshëndetur. A e ke parasysh si shkon? E dim mirën se si shkon. Po! Atëherë përse nuk vjen me mua tek tokat e mollëmblës? Jo, faleminderit. Unë po kaloj një kohë shumë të mirë me shoqet e mia të vërteta. Apo nuk është kështu, zonja Miell? Po, keni shumë të drejtë, zonjë nderuar. Aha, Pitja Rozë, do edhe një copë tortë, zoti Lancelot? Sa do të doja? Dakord. Si thua të dilim nga qyteti të merë dhe dhe shkonim tek mollëmbla? Ajo nuk do shkoj as gjëkundi. Sigurisht që nuk do të vi. Po ja kaloj shkëqyeshëm me shoqërin time. Ti duhet të vish me mua me të vërtet. Ti e dëgjove, zonjon. Ajo nuk do të shkoj as gjëkundi. Kuj ti thua kërcu, ti mare kërcu. Oh, ka që ishte. Festa mbaroj. Eja, Pitja Rozë? Ja. Pitja Rozë, le të shkojmë. Unë të thash ja. Ti duhet të vish me... Mua! Jo! Unë! Luffy! Oh, e dash këtë të bëj me forcë! Atëherë do të bëj me forcë! Herdhëm! Surprise! Mendova se ajo do ishte më e gëzuar. E gëzuar? E gëzuar? E pse duhet jem unë e gëzuar për festën time të lamtumirës? Një fest lamtumire? Po, ju nuk më doni më mua dhe vendosët të më nxjerrni nga grupi dhe të bëni një fest të madhe për këtë. Një fest lumturie për Pitja Rozë. Si ka mundësi që ti mendon se ne nuk të kemi qejf ty, kup sheqer? Përse? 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 Sepse më keni gënjur dhe më jeni shmangur gjatë gjithë ditës. Ja përse? Po, sepse donim që festa jote të ishte surprizë. Ne kishte kohë që e planifikonim këtë festë, duhet të nxjerrim justifikime dhe të mos vinim në festën e ngjitësit, kështu organizuam festën tënde. Nëse kjo do të ishte një festë lamtumire, atëherë pse torta që mora tek këndi ku be sheqerit shkruan gëzuar ditëlindjen Pitja Rozë? Sepse është ditëlindja ime! O, si mund të harroja ditëlindjen time! Dhe ju më doni aq shumë sa vendosët të bëni një festë surprizë për mua! Këtë u përpoqem të të thoni, me dashur! Ju vajza jeni shoqjat më të mira! Si mund të dyshoja tek ju? Nuk ka problem, Roza. Mund të ndodhë të kujdo nga ne. Mos u shqetëso për këtë. Unë jam e lumtur që nuk u zëvendësova nga një kombë me repa. A? Më mirë të mos e dish. Mirë, vajza, mjaft me këto tani. Le të festojmë!
E dashur princesh Celestia, un po të shkruaj nga festa më e gëzueshme. Jo vetëm që po kaloj një kohë të shkëlqyer me shoqet e mia, por gjithashtu më dha mundësia për të mësuar një mësim me vlera rreth miqësisë. Prit gjithmonë më të mirën nga shoqet e tua dhe mos mendo kurrë për të keqen. Sigurohu që një shoqe e mirë ruan gjithmonë më të mirën në zemër për ty. Nxënësja jote besnike, dita e agimit. Jo vajza, nuk do ta kishit problem po të festonim dhe festën e pasdites së ngjitësit, apo jo? Festa e ti u ndërpredh, ajo është rikosur shumë. Po ne do të vim patjetër.